Jam e prekur nga sehri dhe kam bo rukje, thot, po prap më kthehet sehri. Këm me propozon për rukje? Nuk të propozoj as kënd. Fillimisht, forma që ke kuptu meselën e rukjes është e gabuar. Ti po mendon se tash hoxha pse është shumë më i ditur, ai e ka ndikimin më të madh. Jo, ti duhet të besosh se shërimi është nga Allahu xhaleshanu, pastaj nga vetë leximi. Domethënë, edhe nga ato detyrat ti çka i kryen që ti jep hoxha, që ti ka mësu feja. Pra nëse ti shkon te një mjek, edhe ai të kqyr ty 15-20 minuta, edhe ti jep do ilaçet, merre këto mëse merr ato, pije këto mëse pije ato. Edhe ti shkon në shtëpi, nuk i përdor ato ilaçe. Ti sa dush në rrej mjek të mirë. Ti se ke kuptu se ndikimi i shërimit nga magjia është Allahu, domethënë Allahu azza wa jalla shëruesi, por sebepët janë te ti. Nëse ti veç mendon ty në ruaj Allah, sepse ke pyetur një pyetje tjetër, domethënë po më lexojnë ka 15-20 minuta, s'po më dogon shumë serioz. O xhallar kur e bëjnë rukjen, thjesht është një lloj diagnoze që ta japin ata, e shohin ku je ti, një lloj rengeli, domethënë si lloj analizat kur ti bësh. Pastaj ty ata çet këshillojnë ti duhet më bë, domethënë feja nuk thotë ti patjetër me zgjedh një hoj ku është më i miri, por thotë më marr sebepët përmes ibadeteve, përmes mbështetjes në Allah, përmes duas. Prandaj ti bëhu më praktikën